Duaje jetën, ashtu siç është. Duaje plotësisht, pa pretendime. Duaje kur të duan apo kur të urrejnë. Duaje kur askush nuk të kupton, apo kur të kuptojnë të gjithë. Duaje kur të gjithë të braktisin, apo kur në qiell të ngrenë si mbret. Duaje kur të vjedhin gjithçka, apo kur të dhurojnë. Duaje kur ka kuptim, apo kur ngjan se nuk ka një fije. Duaje në lumturi të plotë, apo në vetminë absolute. Duaje kur je i fortë, apo kur ndihesh i pafuqishëm, duaje kur ke frikë. Apo kur ke një mal guximi. Duaje jo vetëm për kënaqësitë e mëdha. E sukseset e mrekullueshme, duaje edhe për gëzimet e vogla. Duaje edhe pse nuk të jep çka mundet. Duaje edhe pse nuk është siç do ta doje. Duaje sa herë që lindesh e sa herë që je duke vdekur. Por mos duaj kurrë pa dashuri.